Është fillim ngushti dhe temperaturat janë të larta, por rrugët e Tiranës janë të mbushura nga grupet e turistëve të huaj që po vizitojnë kryeqytetin tonë. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, vera e këtij viti ka rikthyer turizmin në nivele të larta. Kryeministri Edi Rama ka postuar në rrjetet sociale një video nga Tirana, e cila është e mbushur me turistë të huaj si asnjëherë më parë. Tirana e mbushur si asnjëherë në gusht, shkruan Edi Rama para ditën e sotme krahaspamjeve që sjell. Arsyet e udhëtimit të shtetasve të huaj në Shqipëri lidhen kryesisht me turizmin dhe sezonin e pushimeve, e të ndjekur nga ata që vinë për kalim tranzit dhe më pas nga ata që udhëtojnë për arsye biznesi apo profesionale. Grupet e turistëve kanë preferenca të ndryshme në mënyrën se si të organizojnë qëndrimin në Tiranë. Disa prej tyre janë të organizuar në grupe të drejtuara prej guidash lokale, ndërsa të tjerë eksperimentojnë në mënyrë të pavarur pika turistike në Tiranë.